se ka 3 vjetë që familjes teme jashtë qep shteti edhe bandat në shpinë, nuk ma lënë djalin rahat. Dhe për këtë, unë jam drejtu medjave që vetëm i të kam shpresin me fjallë që mundet diçka me Milan Zgjidhi asë sa kanë mundësi. Ka nëllë në gjarja para 4 vjetëve kur vranën Arjan Farracakun, në thirën mu, Arjan Farracaku është një pijemi. Më kanë thirë mu me gjithë djallë. Më kanë rështu bashkë më ata kriminelat si unë si kriminel. U vrafë ato së Farracaku në thirën prapë bashkë me djallë. U vranën Belal që i kam kujshi, ta 610, më thirën mu me gjithë djallë. U vranën, u plagosin bajrat atje, që na pakten e kena pas trashigu me shusnin, më thirën si damtor edhe mu me gjithë djallë, bashkë me gru. U vra prapë kjo tjetëri, prapë më thirën me gru më kanë majtë 8 sahatë. U plagosa e djalin rrugë shtojë të pesërët, më thirën mu me gjithë, më thirën më rrëthunë në shpinë, më rrëthunë në shpinë, gjdo në gjarje si nëllë në Shkodër, më rrëthohet shpia. Ta shtu, për herë të fundit, u plagos, u gjujtën më armë, djalin e latë bruqit, vinë më qesë në media, në tana media të Shqipnis, si kur djali jem, ashtë autor i krimit, bashkë me personin tjetër. Ta shtu, unë qështë se kam lesë, si kam bërë kujke se asunas familja jeme, edhe për këtë jam i pasër, e tha me pasërti. Adenë që asunas gjallë jemë. Gjallë jemë është aty, në momentin që ka nëllë në gjarja, është i monitorum nërë kamra, e kam tinë që zumë në tri kopjo. Një për shtetin, një për familjen, e një e maj vetë. Adin, edhe për këte, ja e bajmë mediatike kur dujnë shteti, si ta dojnë ata, që unë kam dalë këtu, mi thanë, mu shfajcu, si unë nuk i kam kuj bërsh, asë njënit për e të nësë që përmendhe. Pra, janë ba i grupë bandash me bandita, bashkë lidhën me bandita, dveshën me poshtet, që djalin tem e kanë frikë edhe dojnë se zbanë me futë mërëndë. Pa na nuk kina frikë as shtetin, as ata hajna që mund tjenë, hajna kësodhash, e hajna lopsh, e hajna bicikletash, unë nuk i kam frikë heqë se më kanë përdit në rukë mëllë. Edhe nuk i kam listë heqë, a janë gjallë, a janë dekun. Ata. Edhe ta një mirë me fjallë, që nuk i kam frikë heqë. As shtetin se kam frikë heqë, këshi hajna kësodhash e barakash, e këshi lopsh, si kanë vjallë ta njëtën lopë, unë nuk i kam listë heqë ata. Pra, kam thjerë mediat që unë i të kam shpresë se këta ba me pashtet, kur më thretë mu, ma zjerë djallin të matë në televizor, që Bajram Çekuria është autori krimit, e kur del dikush tjetër, ma kërta gjerën mrapa që prapë në media që filani nuk është autori krimit. Pa këtë punë nuk e banë shteti, se ba me ba shteti, edhe ata prokuror, ose ata polis, nuk vinë me miranë që avë djallit tëmë. Pa, ta shti... A dinë si është puna ka i herë, si thujmë na, kap ka dhe lapsa. Kur ma kapin djallin tëmë, herën e parë, si përkras një autorit krimit, a i ka shku me fmin, ka me gru me fmin, e i ka thënë Bajram, am përndan 3 ditë në shpi, se djallin e ma kanë të i punu në Tiranë. Am përndan në shpi, si jam me gru me fmin për 3 ditë, sa të zhenë shpi. Djallin e mi ka hapë derin, ma futin djallin burg. Rallën e dytë, më ka ba burg djallin e vetëm për patent. Nërsa rallën e tretë, djali jem, kur u plagosaj policia atje të rruga shtojit, të pesërojt, marrë thunin shpin e mbani burg, për drogën e tjetër ku që ja i thote ashtë e jemi, a marrë zetë një kësë ka punë hiqë, që ashtë në rrugës një tu, i thote ashtë e jemi, a djali jem bate burg. Për rastën e fundit, unë i thami kësë, ja qëj shtetit e medjave ku të ke nevoj me avertetu si djali jem në momentin e nxarjes, nuk ka kena të mësë nëna, të thamë edhe gjithë tjetër. Unë latë bruqin e kam mikë shpijet, mikë buket. A dinti, që unë nesër me martu djallin, unë latë bruqin e kam qoshe të vandit bashkë me shusnin të eme. Latë bruqin. Se një thëmë si shmime të,
Për këtë punë mundeni me pyet edhe Ladin. Mund shkojnë kush dën ta pyesin. E kam mik zemrët kur e kam lexuat natë në televizor që ka pështu djali Lart Bruqit, jam qunë kam e kam ba dua shqyër zoti, si e pasa pështu zoti, se djali vetëm. E me dalë djali e me plagos djali në Lart Bruqit. Unë nga shteti kërkaj drejtësi, kërkaj me fjallë si mas me mërën qafë, se këtu mu vra në Afganistan vine me rrëthoj një shpinë teme. Në shqina shpi kemi në lash. Pa këtu fajnë e ka dhe polici lazës. Polici lazës duhet me qu informacion për familjen teme, me që amarët e smeti, a vjell, a marët me drog, a marët me prostitucion, me që amarët duhet me qu, pa polici lazës vjen kur, tu s'kina pas kur polici lazës. Përveç Franco, Kolpeps, si kur më pat hup djali i herë, kur a kënë fmi, vetëm ai ka mush pushkën edhe më ka hypë makina edhe më ka thënë që hajdes me ti veç prin, ti veç më më thuj se punë t'i zgjidhion. Vetëm ai. Për tjerë s'kina paskur. I polis lojë, si zhjen as i herë vinë këtu më rëthor shpia, zhjen ojës me qekorja me më kësit, në derë, më ardë në në thanë kanarë për këtë punë, pa më shehet. Skena, ti qënë dhanat e mija polici lojë, me që merë mund edhe me që merë djali. Djali se i zoti me punusat, se s'ma lenë shteti, ta banditat e shteti që janë dveshën me shtetë, edhe këta hajnë si si vën rrugës. Djali jem, ashtë i pa fajshëm, ashtë i pasur edhe shteti ka dalë bëf, me gjitha këta skenare, inskenime që janë thurë djali tëmë, për mama futë në Mrenburg. Pra, këta janë vetëm da bandita që si vën rrugës, edhe da bandita dveshën me poshtetë që pashponojnë me bandat, për me më futë djali në të mburg. Djali jem, as i herë nuk ka kanë pjesë marës nësë i lojkërimit.